Specialistët e sektorit për hetimin e narkotikëve arrestuan shtetasin me inicialet AH 21 vjeç banues në Shkodër, pasi gjatë kontrollit fizik, shërbimet e forcës së posaçme Shqiponia i gjetën një sasi lëndë të dyshuar narkotike kanabis, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, së bashku me një peshore elektronike dhe një grirëse. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë, por shtetasin e mitur 14 vjeçar, pasi u kap duke drejtuar një automjet pa leje drejtimi. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë, por shtetasin me inicialet LZ 22 vjeç banues në Shkodër, pasi gjatë kontrollit në lokalin në pronësi të tij, në lagjen Vasil Shanto, u konstatua muzikë jashtërare të lejuar. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.